Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka ngritur sërish tonet ndaj Greqisë për çmilitarizimin e ishujve grek dhe furnizimin e Greqisë me avionët amerikan F-16. Erdogan i bëri thirrje qeverisë greke të qëndrojë larg provokimeve, pasi sipas tij kjo gjë do të përfundoj keq. Qëndroni larg provokimeve që do të çojnë në katastrofë për vendin dhe popullin tuaj, citohet këtë thënë Erdogan. Në fjalimin e tij në parlament, Erdogan tha se askush nuk mund ta kufizojë horizontin e Turqisë në 780.000 kilometra katror. Arsyetimi i Greqisë, i cili militarizon ishujt e Egjeut, është i papajtueshëm me logjikën e aleancës. Ne e dim shumë mirë se kush është vendi që edhe pas 100 vitesh po armatos sërish Greqinë. Ne e dim lojën që po tentohet të luhet në këtë mënyrë. Ne këshillojmë administratën greke të qëndrojë larg provokimeve që do të çojnë në katastrofë për veten dhe popullin e saj, tha Erdogan, duke lëshuar kërcënime të reja kundër Greqisë. Erdogan ju përgjigj gjithashtu kritikave për pjesëmarrjen e tij në një samit me liderët e Rusisë dhe Kinës, duke thënë se disa vende tentojnë të paraqesin nisma tona të politikës së jashtme si një zhvendosje nga boshti ynë. Bëhet fjalë për forcimin e boshtit tonë, në të njëjtën kohë kryerjen e marrëdhënieve të ndryshme diplomatike mbi bazën e interesave tona kombëtare. Me krenari deklaroi se diplomacia turke po kalon një nga periudhat e saj më të suksesshme në dekadat e fundit. Qasja jon ndaj krizës ukrainase është shembulli i fundit i politikës sonë të jashtme që përqendrohet në paqen, stabilitetin dhe njerëzit, tha presidenti turk. Nga ana e saj, Athina zyrtare thotë se Turqia duhet zgjedh nëse do të vijë në një dialog të tillë apo jo, duke shtuar se përbërësi bazë duhet jetë një depërshkallëzim. Ministri i jashtëm i Greqisë Nikos Dendias tha dje se vendi i tij është i hapur për bisedime me Turqinë, por vetëm nëse Ankaraja ndal provokimet e saj. Turqia duhet të zgjedh nëse do të arrijë në një dialog të tillë apo jo, por përbërësi bazë duhet jetë një depërshkallëzim, tha Nikos Dendias për mediat greke. Dy armiqt historik kanë një listë të gjatë ankesash, duke përfshirë kufi detar të drejtat e fluturimit, përcaktimin e rafteve të tyre kontinentale dhe ishullin e ndarë të Kipros. Për muajt e fundit marrëdhënia e tyre është acaruar edhe më shumë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.